Dita botërore e urbanizmit, apo njohur ndryshe edhe si dita e planifikimit të qyteteve, por llogaritë do të jetë themeluar si një koncept nga një profesor universitar nga Argentina, i cili punonte në Paris. Është një datë e cila shënohet në dhjetra vende të botës, pikërisht më 8 nëntor. Dita botërore e urbanizmit shënohet si një ditë speciale për të njohur dhe për të promovuar rolin dhe rëndësinë e planifikimit urban për të krijuar komunitete të qëndrueshme dhe të banueshme. Në Kosovë nuk është shumë se ka diskutim publik në lidhje me çështje që ndërlidhen me planifikimin urban, por tema rreth kësaj çështjeje diskutohen në mënyrë të vazhdueshme në raporte individuale më shumë. Për Kosovën, për lagjet, fshatrat dhe qytetet tona do të bisedojmë me profesorin Binak Beçaj, doktor shkence që arriti titullin në Vjenë, që fushë veprimtarie ka pikërisht urbanizmin. Profesor, mirë se erdhe. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën, përshëndetje për ju dhe shikuesit e juaj. Faleminderit. Tani, çfarë bën të rëndësishme këtë diskutim nga ajo që pak a shumë unë mundova të përmbledh në këtë hyrje bisede? Po, kjo ditë ndërkombëtare e planifikimit urban ndoshta është një prej arsyeve pse duhet njerëzit mu mobilizu edhe me fillu ose më mirë me thonë me vazhdu debatin lidhje me gjendjen në fushën e planifikimit apo më mirë me thonë gjendjen e zhvillimit qyteteve, në këtë rast në Kosovë, që të thotë që nuk është e vetëmja arsye ose e vetëmi pretekst pse na duhet mu mobilizu edhe me hap diskutimin, debatin për me bo diçka më mirë, ndoshta do të ishte më mirë që kjo çështje të ishte sensibilizuar vazhdimisht edhe njerëzit e politikës, profesionistët edhe aktorët tjerë gjithmonë të jenë në kontakt edhe në bashkëbisedim për të shkëmbyer idetë edhe për të promovuar zgjidhje të mira për jetën cilësore të njerëzve në zonat urbane. Por edhe kështu sikur ndodhet na, pra edhe në këtë ditë jubilare, sikur ishte dita e sotme, ishte një iniciativë, pra këtë ditë e filluam mirë, sepse ishte një iniciativë e Ministrisë Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës, nga cilat ishte i ftuar për me majtë një ligjërat tematike, dhe aty pat edhe prezentime tjera, edhe diskutime, që e vlerësoj shumë si një formë mjaftë dobishme për me sjell vlera të reja në fushën ose në konceptet e planifikimit dhe rregullimit qytete. Tani, profesor, si janë qytetet tona? Qytetet tona nuk duhet shumë me qenë profesionist për me dhoni vlerësim se nuk janë në gjendje të mirë. Une nuk pajtohe ma të vlerësimin që janë në gjendje kaotike, sepse ajo është pak terminologi e vrashtë, sepse në nënkuptan, nëse ashtu themi në nënkuptan që situata është e blokume, nuk funksionon qyteti. Ne ishte i blokuem shpesher në krej qytet. Përkosisht. Shambullë sot isha blokuar në krej qytet. Ato e në blokadat të përkoshme. Po përsoj të njëjtë në gjë keni përjetu edhe ju të kësa përinit. Por, ndoshta mundi me thonë që gjendje nuk është e mirë. Dhe si e tillë, pse është gjendja kështu çfarë është, do të thotë janë shumë faktorë përcaktues të cilët kanë sjellë deri te një gjendje e tillë, dhe ndoshta është momenti i duhur ose momenti vendimtar kur forcat e ndryshme promovuese dhe zhvillimore të shoqërisë kosovare duhet mu mobilizu edhe me ofru opcione dhe zgjidhje për këtë çështje. Tash janë shumë faktorë. Është faktori historik, dihet diskriminimi i Serbisë në periudhën e para luftës, periudha e luftës, shkatrimet edhe nga aspekti institucional, do më thonë drejt e konsolidimi institucionë, ka qenë një periudhë që ka kriju hapsin për degradim të qyteteve. Dhe pastaj me konsolidimin institucioneve, mungesa përvojës adekuate, mungesa ekspertizës adekuate dhe shumë elemente tjera, deri në këtë fazën ku jemi na që tash një farformë jemi konsolidu, por gjonat atë shumë janë zhvillu, sa tash është çështje problematike për cilja këtu një dinamikave edhe konturizimi ose strukturimi tyne më në një programi ose planifikimit mirëfillt. Pra, nisur nga këj aspekt, do duhet që të kishim një rritje të themi graduale të qyteteve tona, por që gjithmonë, Lëriku e thëtë, në vizorën e arkitektit, jo thjesht pse ne e shohim një pjesë të një qytetit të caktuar të favorshme për të ndërtuar në të, sepse nisur nga kjo ne kemi parë shumë raste në për qytetet të ndryshme Kosovës me tekst veçanta, ato që janë më të vogla, tokat të cilat ndoshta kanë qenë bujtësore, janë zënë me shtëpi e ndërtesa të reja, një të gjë e shohim edhe në krye qytet në pjesë më periferike. Po, është vërtet, një rritje rapide që fare ka ndodhë në qytetet tona, dhe do të kishtë shkaktu probleme dhe në shëqëri edhe matë konsolidume, se sa na.
Po sigurisht që në këtë nivel çfarë kemi qenë ne, pasojat prapë ishin i përjetojmë çdo ditë, çdo moment, ton ditën, secili prej nesh, edhe këto reflektojnë cilësinë e jetës në për qytetet tona. Prandaj, problematika e planifikimit urban është komplekse, sepse në të janë të involvuar shumë akter, shumë struktura organizative, dhe në këtë kompleksitet kësaj problematike, se cili e ka rolin edhe dytyrat edhe përgjithësit e veta. Ndoshta nuk është veç arkitekti, e dora profesioniste me cilën përpajtojmë që e ka rolin dominant ose rolin kryesor, po përveç kësaj në jenë edhe disa dur tjera, nëse figurativisht mund shprejemi i kështu, po sigurisht janë këto, janë shumë struktura tjera të cilat e kanë rolin e tyne, përcaktus në fatin e zhvillimit dhe planifikimit qytetit. Trajtimi i kësaj problematike fillon në radhë të parë fillon me problematiken politike nga aspekti politik. Dëshira, vullneti politik për me bëhet diçka më mirë, ofrimi i një koncepti zhvillimor bazuar në trendet më moderne. Strukturimi i bazës ligjore, strukturimi i mekanizmave institucional të cilët do të apërcillin një zhvillim tillë, profesioni që është një element shumë i rëndësishëm kjo aspekti politik. Aspekti i dytë është aspekti ekonomik. Na mundë me pas ide profesionalet, mirë filta, mundë me pas mu shërbyu dhe në përvojat matë mira që kanë zhvillu vendet tjera në zhvillim, vendet e zhvilluara, dhe me marë për ty në shembujt mirë që mi apliku në kushtet tona, por a i kjo aspekti ekonomik pak edhe na cungënë, sepse ka njëherë jemi të shmitarë që nuk është që nuk jënë bo planifikime edhe në Kosovë, po këto planifikime shumicën e rasteve kanë dalë futuristike, krasim me mundësit edhe kapacitetet që i ka pasë shoqëria jonë, dhe si rezultati i kësaj këto planifikime në mas të madhe kanë mjetë edhe të pa implementushme. Të më tonë kanë mjetë bukur dizajnume, të shkru me letër, po në ambient, në vend, në gjarjes, nuk jënë po refleksionit pozitive nga një veprimi t'ilë. Pas ta i vjen dora e profesionistëve, po ashtu, do më thonë, qasja profesionale, unë zdojrë e thëmë kur të amrim nivelin që gjuha e nivelit akademik të institucioneve të ndryshme universitare, të cilat kanë strukturat mirëfilta, kanë fakultetet arkitekturës, të urbanizmit, niveleve të ndryshme, dhe gjuha e politikajve ose politikbërjes e arrin një konsenzus, nështë ta mundet me fillu efektet e para ose shkëndijet e para pozitive. A mund të nukudohen disa lagje që sot diskutohen? Për ndryshe, nëse këtu nuk ka mirë kuptim, edhe platformat politike besin të shkryme, pa implementume, po edhe aspektet profesionalit që idet edhe kreativiteti ekspert dhe metet i pa implementushme, sëpse nuk ka hapsin të njaftushme. Qartë, profesor, përgjësisht është përshtypja se vendbanimet tona nuk i ka projektu profesionisti. Ato e zhvillu organikisht dhe tha e dona pak më për para. Duhet pa tjetër të planifikohet një vendbanim për para saj të zhvillohet e të ndërtohet? Në rastin më të mirë, po. Ishtë dash, ashtu me ndodhë. Por fatkesisht, kjo rritja rapide i ka pasojat ose konsekuencët e vete, sepse zhvillimet ndodhin ma shpejt se sa opcionet planifikuse dhe reguluse. Dhe thëtë, opcionet planifikuse dhe reguluse në stadin qëfare kem qena, nuk kanë mujtë mi për cilë zhvillimet rapide ose të shpejta që kanë ndodhë në për zonat urbane, sidomos në periudin e pas lutës, ku kemë pas një levizjet madhe të popullësis prej zonat rurale, ose edhe prej zonat të vogla urbane drejt zonat të mla urbane. Edhe kjo ka shkaktu një farë mbi ngarkese, edhe në aspektin infrastrukturore, edhe në aspektet e jetës dhe dinamikave të zhvillimit. Dhe si rezultati kësaj, ka orë që gjendja o zhvillu në mënyrë të pa planifikume. Të me thënë situata ka ndodhe sisoj që kemi ardhë para akteve të kryme, dhe ato planifikimet që është më bo, një farë forme nuk kanë qenë të lira, kanë qenë të kurzume për i gjendës reale në teren. Pra ndaj edhe këtu kemi një farë aspektit të diskutushëm sa i përket cilësis se planifikimet. Profesor, Lyrikut bëri një pyetje që tha, a mund të planifikojmë, të bëjmë, të ndryshojmë gjërat për të mirë. Dhe unë përdu me undërlidhe dhe një herë të kjo. Ta zëmë krye qyteti, lagjët të shumë, ta vendet të cilat më parë kanë qenë të gjelbrim sot janë betonizuar. Me një nismë nga ana institucionale, nga ana politike dhe me një vullnet të mirë nga profesionistët e fushës,
Cilat mendoni që janë pjesë të kryeqytetit që do të mund të ndryshoni me një intervenim të duhur, edhe me pas një pamje të pranueshme edhe me qenë sa më funksionale për qytetarët e saj? Sepse ne kemi qenë dëshmitar të rrëzimeve të shumta që ka bërë inspektoriati e gjitha këto, por prap... Jo ashtë të shumta, po mirë. Të themi, ato që janë bërë, po. Por prap gjendja është lë shumë pak për dëshiruar në kryeqytet. Po e bëj këtë pyetje sepse shohim krahasim të Prishtinës së dikurshme, për shembull në internet gjejmë foto të pafund të Prishtinës së dikurshme, një nostalgji disi për atë kohë kur Prishtina kishte më shumë hapësira e gjithçka, dhe Prishtinës së sotme që është gati kaotike, unë prapë po mbesti që ajo që e thash fillim. Gati, s'po them komplet kaotike. Unë nuk e shoh çështjen a duhet, domethënë lidhje me këtë pyetje, po duhet gjithsesi. A do të mund bëhet diçka? Duhet gjithsesi me ndërmarr iniciativën e cila e vën rend çështjen e planifikimit në këtë rast masi po e diskutojmë për Prishtinën, pra çështjen. Marrim shembull Prishtinën, çështjen e planifikimit të Prishtinës dhe çdo qyteti tjetër të Kosovës në raport me standardet më të ulta, të cilat sigurojnë një promovojnë jetë cilësore të njerëzve. Ktu tash janë shumë elemente të cilat janë të diskutueshme. Në radhë të parë është çështja ose kurniza ligjore dhe efektet që rrjedhin prej asaj kurnizës ligjore. Për shembull, në bazuar në këtë kurnizën ligjore, kemi një plan hapsinor në nivel të shtetit, të cili duhet të subordinohen ose me cilin duhet të harmonizohen gjitha planet që ndodhen në nivele të tjera më të ulta, në këtë rast niveli lokale ose nivele komunale. Dhe fatkesisht tash, edhe pse ky plan ekziston në farë forme, qëdetshme, është 2010-2020 plus, që asë kënë botë, nësë në legislacion, ky plusi nuk ekziston, të më thonë, se cili plan e ka një afat kohort për caktu mirë, kjartë, dhe në përfundim, s'ka dhe në stati afati, filan edhe vazhdon planifikimi tjetër, këtu të na që ky plusi mundet me qenë një vazhdushëm tonë kohën, edhe ky plusi mundet me qenë stagnus. E tash, në kësi gjendje në nivel qëndror të planifikimit, edhe këto planet që bo në nivelli lokale, dyqysh janë si diskutueshme, sepse po i subordinohen një dokumenti cili nështë amunet me pas një qeni skadum, realisht. Dhe kjo është qështje shumë problematike. Pra, qështja e hierarkisë planifikimit duhet të respektohet. Ose duhet të respektohet si mas gjendis e gjistuset kornizës ligjore, ose duhet ndryshohet kornizës ligjore dhe të bëhet ditë që shumë anryshe. Këtu e thash përgjithsinë e institucioneve dhe politikë berjes. Aspekti tjetër është prapë lidhet me Prishtinën konkretisht, ekziston më në fund ligji i aprovuar për Prishtinën, ku Prishtinën e decentralizon, e shëndron në një sistem zhvillimor policentrik me 5 distrikte ose 5 zonë, ose si dani një qëtë. Dhe kjo është një mundësi e mirë, në që ose fillojme implementimin e këti ligji, është një mundësi e mirë për një riorganizim të qytetit në gjitha aspektet, sepse këtu 5 zona policentrike zhvillimore si mas ligjit 3 për Prishtinën, mundën me e ofru një perspektiv zhvillimore të mirëfillt. Pse? Sepse në këto 5 zona mundën të më shpërnda administrata, mundën më shpërnda funksionet tjera publike, hapsira publike, hapsira gjelbruara, dhe gjitha elementet e nevojshme që lidhen me zonën urbane. Qështja tjetër është që na jemi irritu për shkak zhvillime rapide në për qytete, por nuk të thotë që ereja gjithmonë është e keqe. Të me thonë, kam dole zhvillimet, të është në format ndryshme dhe të është e kemë kriju një përcetim që gjithë qka që është të rejë nuk ka vlerë ose nuk ka, është përgjësia jone që dhe këtu të rejat me pas vlerë dhe këtu të rejat me qenë trashëgimi për generata të reja. Dhe në qofë se mërim që me një qasje ma pragmatike, ma profesionale, me i regullu këto aspekte, pra gjendjen ekzistuese edhe gjendjen zonat të reja zhvillimore, me elementet të reja cilat jenë të mirë fjelta, jenë standardizume, besoj që jo edhe në që kemi me regulu, po kemi me kryu edhe vlera të qmushme për brezat e ashen. Profesor, ju keni pasur sot një ligjërat në Ministrinë e Mjedisit, relacioni urban-rural, dem diskutimi, po kur flasim për vetë termin urbanizim, të jepët më tepër përshtypa se duhet fokusuar në qytete. Por do duhet të ishin të reguluara në këtë koncept edhe fshatrat. Si kemi punë në fshatrat tona? Sigurisht, këtu të ne na folëm për qytetet, po gjendja dhe ma e keqë është në fshatra në zona rurale, që fatkesisht për shkak të rrethanave caktume, atje nuk është punu sa duhet, nuk janë ka pas angazhime sa duhet në aspektin e trajtimit problematikave që ekzistojnë atje. Në vendet e zhvillume, ky proces veçmo ka marrë kohje, ose ka një trend zhvillimit të knaqëm,
Dhe krahas këtij urbanizmi që zhvillohet në zonat urbane, atje zhvillohet rurbanizmi, që është një farloj urbanizimi i zonave rurale. Dhe kjo është e mirë, për arsye se, e thashë edhe sot në debat në Ministri, në ligjëratën tematike që e patë, çështjen e hapësirës ose territorit duhet me trajtu si një ekosistem i vlera. Do të thonë, nuk mundën më trajtu vetë zonat urbane, vetë zonat rurale, sepse mos ndërlidhja aty në shkakton një farë hendeku në aspektin zhvillimor. Sepse të dyat i kontribuojnë njëna tjetrës me elementet e veta, promovojnë zhvillim. Do të thonë, edhe zonat rurale, drejt zonës urbane, po edhe zonë urbane me shërbimet edhe me elementet tjera ndikon të ato zonat. Prandaj, nëse trajtojmë si një ekosistem kompleks, gjithë përfshirës ku përfshirën edhe zonat urbane, pra teritorin nëse hapsin ku përfshirën edhe zonat urbane edhe zonat ruralit, mendoj që do të mund të vendosim bazat e shëndosha të menaxhimit të mirë tokës ose të teritorit në përgjithësi. Edhe shfrytëzimit racional të resurseve dhe potencialeve që i kemi. Sepse sot jemi dëshmitarë që si rezultati i mos koordinimit, i mos planifikimit mirëfillt, kemi humbje të mëdha të sipërfaqeve toka ubujësore, të cilat janë masë të nevojshme, janë shumë të nevojshme për secilin shtet, e veçanërisht për Kosovën që ka një densitet të madhe dhe ka tokë ubujësore jo të mjaftueshme. Do të thotë trendi i humbjes si rezultati i ndërtimeve të pakontrolluara, së zhvillimeve të pakontrolluara të hapësirave ose të dëmbanimeve të ndryshme, është një trend shqetësues që duhet me edhe sinjalin për institucionet dhe për mekanizmat të cilat i trajtojnë problematikën e planifikimit, qofshin në nivel lokal, qofshin në nivel qendror. Pra është koha e fundit që të ndërmjetet diçka në këtë aspekt? Po mendoj që është keq me thonë nesër, duhet me thonë sot duhet me ja fillu, sepse nesër është larg. Mirë, tani profesor, nga mënyra se si flisni ju, po duke njohur edhe realiteti në teren pak a shumë, i bie që pun ka shumë. Po a kemi profesionistë mjaftueshëm për të marrë me gjitha këto punë? Ju jeni ligjërues në Prishtinë, në Tiranë, keni qenë në Tetovë, i dini këto gjëra? Po, është një gjë e mirë që ka ndodhë viteve të fundit, sepse keni plotësisht drejtë. Për shembull, po e marrim unë në vitin 2011, kur kom doktoru, kur kom përfundu studimet e doktoraturës në Universitetin Teknik të Vienës, në Fakultetin e Arkitekturës dhe Planifikimit Hapësinor, kom qenë doktor i parë i shkencave këtë fushë të urbanizmit, për mos më thonë vetëm në Kosovë, po në ashtadhe. Dhe kjo ka qenë për mua si individ mirë, po ka qenë shqetësuese në atë kuptimin e shoqërisë, në atë kuptimin shoqëror, sepse ka qenë çështje problematike, çështja e kuadrave të fushës së urbanizmit. Fatbarësisht, kjo gjendje tash është konsoliduar në këtë periudhën 10 vjeçën e fundit, dhe kemi njerëz, mendoj që kemi njerëz të mjaftueshëm për më përfaqësu me këto problematika, veç është çështje e vullnetit politik, pra po lidhen të institucionet sa dojnë me shfrytëzu resurset, potencialet të cilët i kemë, dhe ajo që është më e mira, njerëzit që i kemi në dispozicion, shumica atyre këto studimi i kanë përfundu jashtë, dhe ato praktika të mira, ato njohuri të mira që i kanë marrë atje, mundën me i shëndru në praktika të mira lokale këtu për nevojat edhe për potencialet e Kosovës. Prandaj e vlerësoj se sa i përket resurseve profesionale në këtë fushë nuk mungojnë, sepse tani i kemi edhe Universitetin e Prishtinës, Fakultetin e Arkitekturës dhe Planifikimit Hapësinor, kemi Fakultetin e Arkitekturës dhe Planifikimit Hapësinor në UBT, po ashtu në AAB, do thotë vetëm mbrana Kosovës, mbrana Prishtinës, janë tri fakultete të cilat po kontribuojnë në ngritjen e kapaciteteve të mjaftueshme, dhe këta studenton besa po të regojnë sukseset mira edhe jashtë vendit në vazhdimin e studimeve të masterit apo doktoraturës, kështu që më shumë e shohë çështje, a mundemi mobilizu këto resurse, këto potenciale për të mirën e vendit, a ka vullnet, ose se sa si që është problematike çështja e mungesës tyre. Profesor, të falenderojmë që erdhe sot, e dim që është një temë që do të vazhdoj të diskutohet. Kënaqësi që isha me juve, dhe shpresoj që herave tjera të diskutojmë për rezultate dhe për efekte pozitive. Kjo do të ishte më së miri, urojmë të ndodhë sa më shpejt.